Nga pijamat 2000 pound, egzakoni çuditshëm parandeshjeve, ja si Haaland po transformohet në CR7. Ata janë dy nga emrat më të mëdhenj të futbollit botror me miliona tifoz që i adhurojnë në të gjithë globin, po të shohësh një ton me gola nuk është e vetmja gjë përbashkët që kanë Erling Haaland dhe Cristiano Ronaldo. Nga dashuria tyre për bijamet firmato, 2000 euro deri tek të dashurat e ngjashme dhe ritualet e çuditshme të ndeshjeve, të gjitha shenja tregojnë se dyshja janë si binjak. Më poshtë janë renditur disa shenja që vërtetojnë se fituesi titullit me Manchester City nga dal po bëhet Cristiano Ronaldo i ardhshëm i Premier League. Dy lojtarët njihen për dashurinë e tyre për modën dhe markat e stilistëve luksoz. Haaland, 22 vjeç, është parë me veshje të shtrenjta stilistësh nga shtëpia e modës si Dolce & Gabbana dhe Burberry, ndërsa Ronaldo, 38 vjeç, shijon dizajnet e Gucci dhe edhe Jacob's & Co. Dyshja gjithashtu kanë bërë buj për veshjet e pijamave luksoze. Këtë javë Haaland festoi fitoren e Manchester City duke veshur pijama blu. Ai zotron një koleksion të madh duke përfshirë një printim Mojolika. Një printim Mojolika që i kushtoi atij 2400 pound dhe një set Burberry që kushton 1680 pound. Ronaldo gjithashtu është marrë me maninë e modës së pijamave. Ai u pa në një jat luksoz në një set Louis Vuitton 1800 pound në vitin 2020. Chelsea trupave të tyre të tonifikuar në mënyrë perfekte duke të jetë dashuria tyre përbashkët për dhomat e akullit të teknologjisë së lartë. Në vitin 2021 u raportua se Ronaldo kishte një dhomë krioterapie prej 50.000 pound të dërguar nga Torino në Manchester për të ndihmuar të mbante trupin në formë. Thuhet se ati pëlqente të kaloj 3 minuta në dhomë në një temperaturë minus 160 gradë Celsius. Vitin e kaluar u pretendua se Haaland kishte shpenzuar të njëjtën shumë për një dhomë krioterapie për të qëndruar në gjendje të mirë. Krioterapia është vërejtur se ka një sërpërfitimesh duke përfshirë lehtësimin e dhimbjeve, shërimin e muskujve, ndihmon për humbjen e peshës dhe reduktimin e inflamacionit. Haaland ndjek një dietë strikte dhe nuk pi alkol dhe nuk shkon në klube nate, ndonse e ka pranuar se shijon një gotë pina colada. Dieta e tij ndryshoi kur luante për Red Bull Salzburg, duke dhe përbohet kryesisht nga peshë. Me sa duket, ai u bind pasi dëgjoi se ishte një nga faktorët që e mbante Ronaldo në gjendje të përsosur fizike në mesin e të 30-tave. Babai i Haaland tha, ati ju tregua një histori nga Patrice Evra për një drek që kishte me Ronaldo dhe Cristiano, kishte peshë ka asgjë tjetër. Erling tani përpiqet të bëjë të njëjtat gjëra sepse Ronaldo është ende në krye të lojës, kështu që tregon vlerën e të bërit gjërat e duhura. Pesëherë fituesi topit të artë, Ronaldo i pëlqen të mbaj veten të disiplinuar me plane ushqimore të personalizuara të rekomanduara nga një dietolog personal. Dieta e tij zakonisht përbohet nga 6 minivakte me proteina dhe me pak yndyrë në ditë. Ai është gjithashtu një adhurues i madh i djathit, proshutës dhe kosit me pak yndyrë për mëngjes, me preferencë për peshkun dhe shumë fruta dhe perime të freskëta. Ronaldo gjithashtu qëndron larg alkoolit, pijeve dhe ushqimeve me sheqer. Si Ronaldo, ashtu dhe Haaland kanë të dashura majgjepse dhe ngjashme, të cila duket se e kanë veçuar veten nga uakset e zakonshme. Georgina Rodriguez, 29 vjeç, ka arritur vendoset si një biznesmen edhe personazh publik dhe ka reality show-un e saj në Netflix. Me afro 50 milion njerëz që ndjekin ajo, ajo është një uak me ndjekur në Instagram. Ish punonjësja e Gucci, e cila është në lidhje me Ronaldon, që nga viti 2017 tashmë është bërë një modele dhe një ambasadore markës. Isabel, 19 vjeç, është e dashur Haaland, e cila u vendos nga vendi i saj Norvegjia për të jetuar me të, por ajo nuk është vetëm e dashur e tij dhe një prej lojtarëve më të mirë në botë. Ajo është edhe vetë futbolliste me çiftin që thuhet se janë njohur përmes sportit. Kur Erling u transferua në City, studentja Isabel, e cila ka luajtur për klubin lokal norvegjez, ju dha leje për të studiuar nga distanca në mënyrë që të mund të ishte me të. Këtë muaj tifozët më të vëmendshëm arritën në përfundimin se Haaland dhe Ronaldo duket se kanë një zakon të çuditshëm të përbashkët për parandeshje.
kur Haaland pozoi për krah fotove të shokëve të tij të skuadrës për parandeshjes së tyre gjysmëfinale me Real Madridin, shumë tifoz pan se ai po qëndronte në majtë të gishtave. Poza ka qenë prej vitesh e preferuara e Ronaldos, veçanërisht kur pozon me një grup njerëzish. Një tifoz, duke e vënë re në dukje në Instagram, komentoi: "Ti je tashmë më i gjati në ekip." Një fans u përgjigj: "Po përpiqet të duket si idhulli i tij Cristiano." Një tjetër shtoi: "Ai po kopjon Ronaldo në çdo gjë." Nuk mund të mohohet se Haaland dhe Ronaldo janë dy nga lojtarët më të mirë. Ata të dy kanë luajtur për klubet me bazë në Manchester dhe kanë statistika mbreslënëse. Ronaldo kaloi 6 sezone në Manchester United midis viti 2003-2009 për pare se të kthej në 2021-in, ndërsa Haaland ju bashkua Manchester City në verën e 2022-shit. Ronaldo mba rekordin për më shumë gola ndërkombëtar si pas UEFA-s, pasi ka shënuar 122 herë për Portugalin që nga debutimi i tij në 2003-shin. Ai gjithashtu mba rekordin për më shumë paraqitje në Champions League, pasi ka luajtur 183 herë në këtë kompeticion. Ndërkohë, Haaland ka qenë i zënë me ndërtimin e trashëgimisë së tij mbreslënëse norvegjezi këtë vit theu rekordin për më shumë gola në një sezon në Premier League. Shumë kanë vënë dukje se Haaland është një nga lojtarët e pak që ka thyer rekordet e vendosura nga Ronaldo dhe Lionel Messi.